Pas tërmetit të 26 nëntorit, ky blok banimi me 28 familje në liçenin e Thatë tashmë është i abandonuar. Bashkia ka vendosur shiritjen ku paralajmëron se në të nuk mund të hyje dhe nuk mund të banohet. Por banorët thonë se ata kanë paguar për të blerë një apartament mbi 1200 euro metrin katror. Po bashkia çka ka thënë për këtë se ti je administrator, ma thuaj pak? Jo. Po, deri në që moment, apo vetëm sa ta vlerësojnë dhe për gjithmonë do ta shëmë i këtë, që të i bëjnë kësaj, do ta shëmë i këtë? Ja, po të shëmë i, po të shëmë i bëjnë. Sa kushton një apartament të ola të... Ajo, 200 sa metra, 3200 euro metri. Banari ndërtu si palatë, asë nuk kap telefonin dhe nuk më bëjnë përgjësi për asë një gjë. Në këto gjërat masë dhëtë thënë. Sa ka të i këshpinte? Këtu nuk ka të tretë. Sa vite ke që jeton këtu? 4-5 vite. Nuk banon, do më thonë nuk është se banon këtu, vjenë dhe ikën. Lëmë qëni, lëmë gjëra, ndrohemi, përdice, fulemi, ndrohemi. Dikur ishte plot fuqishëm të komunave, më të rëndësishme në vënd. Janë sot të pandehur për akuzat e falsifikimit të dokumentacionit zyrtar, por edhe shpërdorimit të tyres. Janë me 10 raste kur këta ish kryetar komunash kanë dhënë leje ndërtimi pa patur dokumentacionin e duhur. Sot, ata dhe ndërtuesit do të përballen me këto akuza për para gjykatës. Për A2 CNN, Andoen Alabani.